me një grumbull letrash po del në foltore. Por zëdhënësja e Komisionit Evropian, Maja Kocianqiq, atyre ju referua vetëm në një rast. E ajo është kur duhet të shprehë qëndrimin e BE-s, sa i përket deklaratave që presidenti Aleksandar Vučić bëri gjatë vizitës në Kosovë, duke e quajtur Slobodan Miloševićin si një lider të madh. Kocianqiq të roshi vërejtjen të kjetë kujdes me deklarimet të tila. Pajtimi, normalizimi dhe mardhënjet e mira fëqin njësore do të jenë të mundshme vetëm nëse politikat e së kaluarës që solin një dekad mjerime dhe vuajtjen në rajonën e Balkanit përendimor dhe njerëzit atje refuzohen dhe te kaluan. Ne nuk do të lëm asnjë hapsir për paqartësi ose lavdrem për ata që i mbështesin këto politika apo veprime. Zëdhënësja e ndërmjetësës Federica Mogherini tha se BE-ja nuk merr barrën e fajit, nëse arritja e një marrëveshje do të marrë kohë më të gjatë, gjë që u paralajmërua nga presidenti serb. Ajo madje ka refuzuar ta quajë dështim edhe faktin që Vučić e thaçi nuk u takuan të premten që shkojnë në Bruksel, por as nuk ka komentuar përmbajtjen e bisedimeve. Mbesin çështje të hapura, e kemi thënë qartë se cilat janë parametrat në kontekst të negociatave, kështu që po punojmë për marrëveshje që do të jetë në përputhje me të drejtë ndërkombëtare realiste dhe të pranueshme për të dyja palët. Thaçi e Vučić kanë riaktualizuar idenë e këmbimit të territoreve në nënarsytimin e korrigjimit të kufive. Për të dy presidentët folën ditë më parë edhe në një forum në Alba të Austrisë.